Studiuesit francezë po përdorin grimca të vogla të antitrupave të nxjerra nga familjet e kafshëve ku bën pjesë gamilet dhe lamat për të prodhuar një test që mund të bëhet me telefonat smart, I cili sipas tyre mund të zbulojë më shpejt dhe më me kujdes nëse njerëzit kanë COVID-19. Testi prototip I quajtur Cordial 1 nuk është aprovuar për përdorim. Por testet paraprake të kryera në mbi 300 kampione treguan një saktësi prej 90%. Gjithashtu testi në fjalë mund të nxjerrë rezultatin për 10 minuta dhe mund të realizohet edhe jashtë laboratorit, ndryshe nga testi tradicional që zakonisht kërkon orë të tëra dhe kushte laboratorike për të dhënë përgjigjen. Testi Cordial 1 përdor fragmente antitrupash të quajtura nanotrupa, që nxjerrën nga kamelidis. Një grup që përfshin kafsh si gamilet dhe lamat për shkak se antitrupat e tyre janë më të qëndrueshme se ato të krijesave të tjera. Për të realizuar testin, nanotrupat vendosen në sipërfaqen e një elektrode. Kur ato bien në kontakt me proteinën e virusit COVID-19, reagojnë dhe prodhojnë një ndryshim në rrjedhën elektrike të saj. Konkretisht, kur aparati testues, një pajisje me përmasat e një USB-je të madhe, futet në telefonin smart, rrjedha elektrike rritet si një sinjal në një grafik. Somebody has to take a nasal swab of you. Fillimisht duhet marr një kampion, të cilin ju e vendosni direkt në elektrodën që vini në telefonin smart. Ndërkohë mund të pini një kafe, të hani një akullore apo të bëni një dush, dhe 10 minuta më vonë riktheheni për të kontrolluar telefonin tuaj. Do të konstatoni një sinjal dhe në varësi të lartësisë së tij, do të mund të thoni nëse jeni pozitiv apo negativ. Faza e ardhshme e projektit është testimi I 1000 personave në një periudhë 3 mujore.